Unë e shoh pikën me një vend tjetër. Ky a din ku e ka problemin. Unë nuk jam Alba që flas me fjalë që kam bërë për atë. Duhet ta po. shoh e vetë ky. Këtina që ajo, mos më kupta pet keq, luna, se ti di se ta du të mirë. Po. Na mujna mu myte krejt, po e di. Qatë javë po na ka po neve bashkë, 2 javë këtina, ky s'ka flajt 2 javë. Ama ka dhe diçka të vërtet, Ludo, e ke vërejt që kur ka ardhë Limi dhe që mi ka dhënë opinionet e veta në lidhje me ty, unë jam largu nga ty? Po, s'guxoj, as më, a ti s'guxoj më të vetë. Jo se kena pas diçka. Ja, po shihet se je karakter. Ama nuk dua të keq kuptohem, se unë nuk e kam ditë që jam keq kuptuar. Unë e shoh këtu një pjesë, unë e kam qef juve më një mu për mu bë jo bashkë. Betona në qikë se du mas shumë ti. Se je njeri mirë, se më ki lu në kry. E, kë e ka kuptu këtë sukrone. Me, kë ka hap, ka thonë pret më, këtë më njojnë si playboy, këtë. Por, qa jo femën? Se më ka desht mas shumë ti, më ka dhonë fund ditës mas shumë ti. E do të kthejnë atë që ajo. Unë për zotin, që kur ditën e parë që ka ardhë këtu mbrënda, nuk e dia e ka vlerësu ai, mungesë të ati që natën e parë nisa me gjithë banorë, shifni se Limi është kështu, është ashtu, është kështu, është ashtu, në jetën për jashtë, a din, njeriu që është, që banorët tak të fokusohen direkt të Limi që ditën e nesërme dhe bën. Ama unë s'ja përmend do të këtë se do ma marrë si kur e kam bërë për t'ja përmend. Po. A mund është më a mund është më ngu mu diçka? Në tarmën të regoja me vepra se e dënë. Mos ki nevojë me përmend. Me vepra, vetëm se s'dua bëhet si formë presioni. Lutna, por zot.